Shtatori, për shqiptarët. Shtatori beson do të jetë një debat shumë interesant, do ketë palë ndryshme, luftë ndryshme, do ketë skenarin e madh Soros që vazhdon Shqipërinë për shpopullimit me aktorë trim politik që prodhon Sorosi dhe loja vetë. Do ti të zezesh i koketarë gjithsesi. Jo, nuk shoh zezë, më dëgjo, po bëja kontekstin. Do shohim një Luzim Bash i cili bën sekretari PD-s dhe faktikisht është pjesë e diversionit për katës. Do shifni dhe lëvizjen shpreson që do provoj të komunikoj me publikun dhe të siguroj një ofert për të papërfaqësuarit, sepse pyetja në thelb në Shqipëri është kjo. Ne jemi të pashpres, më fal, jemi të papërfaqësuar sepse jemi të pashpres, apo jemi të pashpres sepse jemi të papërfaqësuar. Ti kupton nga ky debat çfarë ndodhi këtu sot? Në këtë debat u kuptua që kemi një klasë politike që ka skadu. Shpërpiqin çfarë duan, të shpikin, ju bëni pyetje, çfarë mund ndodhte që ndryshon realitetin? Dhe thatë misioni pamundur. Është film fantastik shkencor. Ajo klasë politike çado që të bëj, nuk gënjen më dot kërkënd sepse e kanë vujt njerëzit kaq vjet. Dhe vetëm ia zgjidhi që ngelet është të ndryshojë oferta politike. Prandaj dhe Soros është futur fort që të prodhoi pikërisht modelin e djathtë me paratë majta të Sorosit dhe të prodhoi një model i djathtë thotë got.